shkojnë sa shosha djelin. Por thënë kjo, unë i siguroj që të gjithë ata që në të gjojnë, që jam shumë i vetëdijshëm se pa përfunduar dhe mbyllur të gjithë ciklin e kadastrës në celular dhe në kompjuterin personal, këti progresi i mungon arritja më e madhe. Dhe kjo është vetëm një shembull që kur them kemi ende shumë për të bërë, nuk bëj retorik, po e di dhe çfarë pikërisht duhet bëjmë akoma për Shqipërinë 2030. Le të marrim një tjetër fush, ku hidhet shumë baltë politike dhe derdhen shumë ujrat zeza mediatike për të almuar për ditë Miletin me idejen se çdo tender është një vjedhje, se prokurimet publike janë një farsë, se çdo fond publik bëhet para në dysheqe dhe kthehet në vila për të korruptuarit. Dokumenti i diagnozës së detajuar të Komisionit Evropian për çështjet screening për Shqipërinë vlerëson zhvillimet pozitive që ka sjellë shkalla e lartë e parafrimit në Bashkimin Evropian dhe përdorimi i sistemeve elektronike për prokurimin publik. Fusha e prokurimit publik në Shqipëri ka vlerësim maksimal në raportin e fundit të SIKMS, që është një raport referencë për Komisionin Evropian, dhe Shqipëria vlerësohet me pikët më të larta në të gjithë rajonin. Po çfarë thon faktet dhe shifrat? Kjo ka më shumë rëndësi. Se po të dëgjosh si batërdiset populli ditnat nga helmi i shpifjeve dhe akuzave të rreme, jo vetëm 5 veta i fitojnë të gjithë tenderat, jo dikur bëj gar, sot s'ka më gar, duhet rish natë ditë me duart në kokë edhe mos lëvizësh. Në vitet 2009-2012, që kur filloj ashtu qal-qal, si të gjitha ato që bëheshin aso kohë, prokurimi elektronik dhe disponohen dhënat regjistruara, numri mesatar i operatorëve ekonomik që fitonin tendera publik ishte rreth 1000. Në 10 vitet e fundit, ky numër është 2500 mesatarisht në vit, dy herë më i lartë, dy herë e gjysmë më i lartë. 1000-2500. Tani për ata që aritmetikën nuk e kanë 77-42, dhe që miliardat e eurove të vjedhura që i ngrejnë dhe i ulin për ditë pengjereve, foltoreve, kanaleve, portaleve, nga që ose nisen nga qindra milionat që kanë vjedhur vetë dhe duan nga bëjnë me zorë më të zi se vetën, ose recitojnë qorazi ato që ju hërkojnë këta, apo ose sepse ju nëzinë syri dhe ju skuqet gjua, nga që thjesht duan të nalargojnë nga detyra me çdo kusht, si i bie tani të jetë më i hapur, më i drejt dhe më pak i korruptuar sistemi i garave për fonde publike, kur fitojnë vetëm 1000 kompani, apo kur fitojnë 2500 kompani mesatarisht në vit. Dhe kujdes se mos thonë që e po aq kompani kishte atëre, sot ka më shumë. Pa diskutim ka më shumë kompani sot, po sot ka dhe shumë më shumë garë. Sepse, çuditërisht, në vitin zgjedhor 2013, kur ata u sollën me shtetin si mercenarët që morën Kairon, të cilve ju ishte thënë që po e morëm e keni pazarin 2 ditë paroje, dhe e ngritën hava pazarin për ta çuar nga kishin ardhur, numri kompanive që morën tendera nuk ishte 1000, ishte 2700. Si ka mundësi? Nga dolën, u hap diga e kontrollit korruptiv, u lanë më shumë fitus, falë shpresës kot që do kënaqnin dhe ata që i trajtonin si qen dhe i skualifikonin si mbas qevit, që të marrin pushtetin. Vazhdojmë, jo vetëm se u rrit ekonomia dhe u zgjerua biznesi, po dhe pse u ul korupcioni dhe u zgjeruan rrugët e konkurencës, në këto 10 vite janë shtuar 6061 kompani të reja fituse tenderash me fonde publike. Të reja. Tani të vim pak të kana tjetër, të kursimi i fondeve, si rezultati konkurencës.
Me që ka dhe një mit tjetër të madh, se përveç 5 vetave, që i marrin të gjitha fondet e shtetit dhe i ndajnë me hajdutët e rilindjes, tenderat ju jepen këtyre të 5-ve gjithmonë sa është fondi limit. Në fakt, jo vetëm nuk janë 5, po janë 25.000 subjekt që kanë fituar tendera publik në këta 10 vjet, por shuma e kursyer nga fakti kokëfort i garës reale është 96 miliard 603 milion 818.542 lek. E thënë ndryshe, 960 milion euro kursime për shtetin. Atëre, qa janë këto miliarda që viden? Tenderat meren me çmimet më t'ulta. Shteti kursen 960 milion euro. Është e kundërta komplet e mitit që tenderet merren me çmimet e larta dhe këto 960 milion eurot ndahen me sa i dut vetë rilindjes. Jo. Këto 960 milion eurot janë të shkruara dhe janë aty vit pas viti në arkën e shtetit. Natyrisht, unë s'kam shpresë që këto fakte dhe shifra do ulin baltën politike dhe prurit dhe ujrat zeza mediatike që ju hynë shqiptarve në fytë sa po klikoj një portal të paguar me para të murme apo hapi një kanal informimi të përmbytur nga urejtja politike. Por këto fakte dhe shifra i shërvej një të vërtetet madhe, të vërtetet se lufta jonë kundër korupcionit është shtetëbërja për mes sistemeve që mbrojnë qytetarin, që mbrojnë biznesin, që mbrojnë paranë publike. Nga korupcioni. Dhe janë i tjetër provë e madhe se në fushën luftës kundër korupcionit, shteti ka fituar shumë teren të humbur në vitet asaj rrumpallës pseudo-demokratike. Ndërkohë që e përsëris që lufta është larkë së qenie fituar. Pra ndaj dhe duke u këthyre të prokurimet publike. Ne nuk në mjafton kaq. Dhe shifrat që dhash nuk duan të thonë që në prokurimet publike s'ka korupcion. Absolutisht jo. Ne kemi edhe një hapë tjetër për para. Dhe ka hedhur kjo shumicë me propozim qeverisë me vot të këti grupi parlamentar për të krijuar shoqërinë publike të operatorit të blerive të përqendruar, e cila ka filluar punën zyrtarisht në 25 prill, dhe do t'i kryej ajo të gjitha prokurimet e ministrive dhe të institucioneve tyre të varfërisë. Pra e thënë troç, asnjë ministër dhe asnjë strukturë e varësisë ti nuk do të ketë më asnjë lidhje me tendera, por do të merret vetëm me politikat sektoriale. Kjo shoqëri e ndërtuar sipas modeleve më të mira europiane do të asistohet nga shoqëri partnere europiane, do të ofrojë shërbimet e veta dhe për të gjitha njësitë e pushtetit vendor apo për institucionet e tjera jashtë varësisë pushtetit ekzekutiv, të cilat ne nuk i detyrojmë dot me ligj që të heqin dorë nga organizimi i tendera. Po ashtu, operatori i blerjeve të përqendruara po ndërton një katalog digital të blerjeve të vogla për të gjitha institucionet publike, që të mos bëjnë tendera për çdo dras zez, për çdo karrige zyre, e për çdo tavolin, po të blejnë direkt nga katalogu, i quajtur AlpZone, një lloj Amazoni i mallrave për të gjitha shërbimet mbështetëse të institucioneve shtetit, duke kursyer kohë, duke kursyer para, por mbi të gjitha duke i mbyllur derën korrupsionit. Nga ana tjetër, po punohet nga Akshi në bashkëpunim me Microsoftin dhe me ndihmën e vyer të ekipit të Mira Murati për modelin revolucionar të prokurimeve me inteligjencë artificiale, i cili do ta mbyllë përfundimisht dhe epokën e vështirë, problematike, të ngritjes çdo vit të mesatarisht 5.000 komisione tenderash, me 3 deri 4 5 veta. Pra le të themi mesatarisht 20.000 njerëz në gjithë administratën shtetërore
futen në për komisione, vlerësojnë oferta që jepen nga të katër anët për të realizuar shërbimet kapitale, shpenzimet operative dhe parafiturojnë vetë se nga çfarë bare burokratike, po dhe nga sa shumë andradhat lidhura jo vetëm me korrupsionin, po dhe me pamundësinë e njohjes plot juridike të procesit të prokurimit nga 20.000 veta, që janë vlerësues ofertash, po as me ligj nuk është detyruar të jenë gjithë jurist, gjë që krijon probleme nga më të ndryshmet, përfshirë dhe për hapin e frikës fundmi, për të firmosur edhe për gjëra bazike, si rezultat i rritjes presionit drejtësisë. Ky model prokurimi me inteligjencë artificiale do të jetë një shkelm dërmues për korrupsionin, dhe da bëjë Shqipërinë një shëmbull ekzemplar të shkëlqyer, me shëmbullje të vendeve në zhvillim, ku teknologjia digitale mundëson çudira gjithnjë më të pa imagjinueshme deri vetëm pak vite më parë, dhe ku pikërisht vende si Shqipëria mund lëvizin shumë më shpejt përpara, sepse nuk kanë institucione dhe mekanizma burokratik të konsoliduar me shekuj, si vendet më zhvilluara të Evropës. Edhe një fushë tjetër, se tani u bë vërtet fjalimi më i gjatë i karrierës time deri sot, nuk duhet bëhet një rekord edhe për Kongresin Amerikan, kur fillojnë ato fjalimet për bllokuar Kongresin me kohë zgjatje me orë të tëra, dhe kur rekordi është 24 ore 18 minuta, përposjes mund t'ju mbaj deri nesër duke i prekur të gjitha fushat ku kemi bërë progres në luftën kundër korrupsionit. Dëgjova drejtuesin e SPAK-ut në raportimin e tij përpara Këshillit lartë të prokurorisë, kur tha se kanë rënë denoncimet për korrupsion nga institucionet shtetërore. E thash më lart dhe besoj e shtjellova pse misioni bazë i pushtetit ekzekutiv në luftën kundër korrupsionit nuk është dhe s'mund të jetë hetimi i brendshëm i korrupsionit, po hartimi dhe zbatimi i masave sistemike që adresojnë problematika sistemike dhe ngushtojnë sistematikisht hapësirat për korrupsion përmes mekanizmash që janë jo subjektiv, duke zvogluar subjektivitetin e individit si fuqi për të ndikuar procese i nxitur nga korrupsion. Unë besoj, dhe këtë kemi diskutuar me Ministrin e Drejtësisë, kemi diskutuar edhe me Ministrin e Shtetit për antikorrupsionin, se një arsye e rënjes së një lloji të caktuar denoncimesh për korrupsion nga institucionet është në fakt impakt parandalus që ka filluar të jap edhe vetë veprimtaria e SPAK-ut. Dhe ky është një lajm shumë i mirë. Megjithatë nuk e sova në vëmendje opinionin e drejtuesit të SPAK-ut për ndonjë replikë, thjesht për një qasje tjetër, po për të rrëzuar me fakte dhe me shifra pretendimin e shumë përsëritur të kundërshtarëve tanë dhe të altoparlantëve të tyre, se rastet që zbulojnë hetimet e SPAK-ut janë rrufe që bien në një territor ku s'bëhet asgjë për të pastruar ferra dhe për të kapur derra që llokoçiten në moçalin e korrupsionit. Në vetëm dy vitet e fundit, Drejtoria e Përgjithshme Antikorrupsion në Ministrinë e Drejtësisë, e cila ka dhe një rrjet koordinatorësh antikorrupsion në 44 institucione dhe agjenci në varësitë e ekzekutivit, ka urdhëruar 532 masa disiplinore për shkelje, ka bërë 263 rekomandime për ndryshimet natyrës ligjore, regulatore apo institucionale dhe ka dorëzuar në prokurori 48 kallëzime penale. Nga ana tjetër, nëse në vitin 2012 janë arrestuar, janë ndjekur me masa etj. Nga vetë policia e shtetit, vetëm 270 efektiv të përfshirë në veprimtari të palishme dhe korrupsion, në këto vite të qeverisjes sonë, numri i të arrestuarve, nuk po flasë për të tjerët, është tre fishi, 737 efektiv policia. Nga korriku i vjetëshëm,
në prillin e këtij viti, agjencia e mbikëqyrjes policore që e ristrukturuam mbi SHKB-n e vjetër edhe modernizuam, ka bërë 227 referime në prokurori me 349 punonjës të referuar dhe 65 efekti policie të arrestuar për fshirë dhe për korrupsion. Shpresoj që shëmbu që solat shërbejnë për gjitha ta që ndeshmërisht kanë krijuar idenë se ne kemi fjetur gjumë në këtë aspekt dhe se këto që kanë ndohë së fundmi me hetimet e SPAK-ut për zyrtarët lartë nuk tregojnë asesi që ne e kemi lënë administratën jashtë vëmendjes dhe syrit të luftës antikorrupsion. Perceptimi nuk është gjithnjë realitet, por dhe mohimi i perceptimit nuk e ndryshon realitetin. Kështu që unë nuk dua fare ta mohoj perceptimin e përgjithshëm se korrupsioni është një fenomen shqetësues ende sot. Po as nuk mund ta pranoj, kurse si, se realiteti i korrupsionit sot është i njëjti. Lëre ta që thonë edhe më keqë. Jo. Realiteti i korrupsionit sot është realiteti një kërcënimi në një armik që është çdo ditë nga pak në zbëdhje. Sepse është një pavërtet shumë e madhe për cilët zhurmojnë gojët e pa epurat atyre që nuk kanë lënë gjë pa thënë kundër nesh, për qëllime politike, nuk kanë lënë sajes, shpifje, fabrikim, pa amplifikuar, të thuash të kundërt. Deputet, deputete, ministra, ministre, dëruar kryetare e kuvendit, të pavërtetat për ne dhe për punën tonë nuk mund të bëjmë tjetër përveç se t'i kundërshtojmë me faktet dhe me argumentat tona. Por natyrisht e kemi mësuar tani më se kush do të besoj atë që do dhe jo atë që duhet besuar, nuk do të ndryshoj opinionin e krijuar nga të pavërtetat. Ndërkohë për të adresuar të vërtetat, në këtë rast ato që nuk na pëlqejnë, në lidhje me praninë ende shqetësuese të korrupsionit, me domosdoshmërinë e forcimit të sundimit ligjit, si dhe me nevojën e rritjes së standardeve të mirëqeverisjes, ne duhet angazhohemi sot për ngritjen e një dallge të re reformimi institucional me përfshirjen e të treja pushteteve të pavarur kushtetuese të kësaj republike. Kjo është dhe një domosdoshmëri që buron nga dokumenti i diagnozës së Komisionit Evropian për Shqipërinë, si dhe nga të gjitha detyrat e procesit të tarësimit. Të gjithë duhet ta dinë se në Bashkimin Evropian nuk do të integrohet qeveria e Shqipërisë, po shteti shqiptar si një i tërë, me legjislacionin dhe me të gjithë institucionet e veta. Përveç qeverisë, në tryezën e negociatave të antarësimit janë dhe 27 institucione të pavarura që kanë detyra konkrete. Dhe fillimi i luftës me korrupsionin dhe krijimi i mëtejshëm i të gjitha tyre mekanizmave dhe filtrave për cilat fola, është pikprerja që i lidh të gjitha pjesët përbërëse të palës shqiptare në dokumentin e diagnozës Komisionit Evropian, ku ka një detyrë horizontale për të treja pushtetet e pavarur. Rezultatet mëtejshme kundër korupcionit, përmes vetë reformimit dhe harmonizimit përpjekjeve. Vetëm nëse e përballim sfidën e antarësimit si një trup i vetëm i shtetit shqiptar, ne mund t'ja dalim të jemi plotësisht gati pa e pritur dekadën tjetër për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Sikundër e thash dhe në mbledhjen e fundit të asamblesë kombëtare, ne sot jemi gati për t'i paraqitur grupit parlamentar një projekt rezolutë të Kuvendit të Shqipërisë që të nisim përpjekjen për këtë angazhim gjithëpërfshirës, ku pa dyshim nuk mund mendohet që mund përjashtohen opozitat politike në kuvend, po edhe jashtë saj. Thirrja ime sot për të gjithë
ata që janë kundër nesh. Është shumë e thjeshtë, besoj. Ne nuk ju ndryshojmë dot juve. Prandaj luftën tuaj politike vazhdojeni si ta mendoni ju. Me të gjithë arsenalin e mirë njohur prej vitesh që disponohen. Por le ta krijojmë një hapësirë jashtë territorit saj lufte. Një zonë të ndaluar për sharjet dhe sherret e kësaj jete të ulët politike, ku jemi të ngërthyer secili në mënyrën e tij, një vend pune të përbashkët me aleatët tanë strategjik, Bashkimin Evropian dhe Shtetet Bashkuara, me ekspertizën më të mirë vendase dhe ndërkombëtare, me të gjitha institucionet e pavarura, shoqërinë civile, botën akademike, grupet e interesit, për të adresuar jo dallimet tona të papajtueshme politike, as interesat tona të pa afrueshme partijake, po procesin e mëtejshëm të shtetëbërjes evropiane të Shqipërisë, duke analizuar me sa më shumë objektivitet të gjitha hallkat e shtetit në këtë fazë të re, si dhe identifikuar hapa që duhen marrë dhe masa që duhen ndërmarrë. Tani ju thoni se e keni shumë seriozisht që doni të vinin në pushtet. Dhe pavarësisht se çfarë mendojmë ne për këtë dëshirë tuajën, unë ju them se zgjedhjet janë vitin e ardhshëm. Dhe nëse me gjithmend do vinin në pushtet, atëherë ju duhet të jeni të parët që të jeni të interesuar për këtë iniciativë, sepse bota do vazhdoj të rrotullohet edhe pas zgjedhjeve të ardhshme. Ora biologjike mund të ndalë larg qoftë për secilin prej nesh, po s'mund të ndalë për të gjithë ne. Dhe çfarë do çudi jet na sjell koha deri në zgjedhje, përsëri do të ketë opozitë, përsëri do të ketë qeveri.